Rion Velia do të hyrë në historinë e kryeqytetit të Tiranës si kryebashkiaku që përdori pushtetin e dhënë prej qytetarëve me një qëllim të vetëm: grabitjen e pronës publike, shpërdorimin e taksave të qytetarëve dhe përbetonizimin e qytetit të Tiranës. Në funksion të këtij qëllimi, Rion Velia ndërmori dje një akt mafioz, për të cilin ai hesht dhe nuk ka dhënë asnjë shpjegim publik. Me më pak se 37 vota, ai kërkoi qëllit bashkiak që të përfshinë votim 6 pronat e tjera publike për t'ja u marrë qytetarëve dhe për t'u dhënë ato klientëve të tij privat. Deri tani secili nga këto vendime klienteliste është mbajtur sekret, pasi asnjë këshilltar socialist ose këshilltari i opozitës nuk disponon për mbajtjen e këtyre vendimeve. Në funksion të grabitjes dhe propagandës për mbajtjen e pushtetit, Veliaj e ka vënë buxhetin të qytetarëve në dispozicionin e tij. Megjithse ne, banorët e kryeqytetit, jemi qytetarë që paguajmë më shumë taksa se çdo qytetar tjetër i Shqipërisë, investimet në Tiranë për përmirësimin e jetesës së përditshme janë minimale. Vetëm 14 milion dollar ka shpenzuar Rion Veliaj për shtrimin e rrugëve, trotuarëve, ndriçimin e lagjeve ose për përmirësimin e rrjetit ujësjellësit, për infrastrukturën në tërësi. Po ku ka vajtur pjesa më e madhe e taksave të qytetarëve të Tiranës? Të dhënat zyrtare të buxhetit të bashkisë tregojnë se 48 milion dollar përdoren për rrogat e punonjësve të bashkisë Tiranës, e cila është një nga institucionet sot më të fryra. Janë rreth 7000 persona, 7000 njerëz që sot punojnë për Rion Veliajin. Kjo gjithë do të se, që nga kur ka marrë pushtetin, a i gati ka dyfishuar numrin e punonjësve të bashkisë Tiranës, me taksa që paguen nga qytetarët e Tiranës. Është të qartë se kjo është një armatë elektorale, që mbahet nga taksat tona, por nuk punon për përmirësimin e kushteve të jetesës në qytetin e Tiranës, sepse ky nuk është prioriteti i Rion Veliajit. Rion Veliaj ka shpenzuar 5 milion dollar në vit vetëm për koncerte, për reklama, për funksion të propagandës, ndërsa faktet flasin për 400 leje ndërtimi brenda një viti. Kjo do të thotë se Rion Veliaj ka dhënë më shumë se një leje ndërtimi në vit. Ka mbjerë më shumë se një kull në ditë, duke shënduar Tiranën në lavatrisën më të madhe të parave të pista në Ballkan. Vetëm nga lejet e ndërtimit, bashkia ka marrë vitin e kaluar 54 milion dollar të ardhura, po për qytetin ka shpenzuar vetëm 14 milion dollar. Rion Veliaj është kampioni i gjepvënies së qytetarëve, pasi vetëm në një vit, çfarë është raportuar në buxhetin e bashkisë, janë më shumë se 4 milion dollar gjopa, ndërsa për pagesat e parkimeve ka marrë 4.5 milion dollar të tjerë. Me 8.5 milion dollar, problemi i parkimeve në Tiranë duhet ishte zgjidhur brenda një viti. Në fakt ka ndodhur e kundërta. Parkimi në kryeqytet është gjithmonë më shumë një makth. Kryebashkiaku e kishte gati projektin e bulevardit të ri, e kishte gati projektin e pazarit të ri, dhe në bilancën e tij nuk ka asnjë vepër madhore. Sheshi Skënderbej është vepra e tij ku janë shpërdoruar 22 milion euro. Dhe kjo vepër po rrethohet nga kullat e korrupsionit dhe të pastrimit të parave, nga kullat e betonit. Qytetarët e Tiranës nuk e meritojnë një kryebashkiak si Rion Veliaj. Faleminderit.